E ata që nuk dije nëse i morën pagat, janë grevistët, mësimdhënësit dhe zyrtarët publik. Ministri i Financave Ekuran Murati një ditë më herët tha se ka paguar pjesëshëm për ata që i ka verifikuar që nuk kanë marrë pjesë në grevë, ndërsa sot nuk e dha asnjë njoftim. Sindikalistët grevist i bën thirrje qeverisë që mos t'i prek pagat e tyre. Mësimdhënësit dhe zyrtarët publik me cilët ka biseduar RTK janë deklaruar se ende nuk u kanë dalë pagat. Fundi i gushtit dhe fillimi i shtatorit nuk i solli pagat e shumë mësimdhënësve. Kjo për shkak të pjesëmarrjes së tyre në grevën që nisi para një jave nga bashkimi i sindikatave të pavarura të Kosovës. Kjo situatë ka nxitur shumë reagime. Ne duke u kërcënuar që do të na dalet paga, duke pas parasysh se si çfarë gjendje jemi, si është duke shku situata, ngritja e çmimeve, pastaj energjia, unë nuk e di me çfarë drejte mundohen të na kërcënojnë. Kryetari i Këshillit Grevis në Prishtinë, Ahmet Plana dhe Ymer Ymeri nga Zbashku, tha se qeveria nuk ka të drejtë të bëjë ndalesa në pagat e tyre. Nuk kanë asnjë drejt mos me ekzekutu pagën, as më tepër me bën ndalesa për shkak se punëtorët janë të komunave, nuk janë të qeverisë. Komunat asnjë ndryshim listën që kanë dërguar me datën 15 s'kan bën dhe ata nuk mund të bojnë ndalesa. Dihet mirë me kërcënimet që bi bën qeveria, sidomos Ekuran Murati, ministri i Financave, vend që t'u dal krah grevistëve dhe qeveria dhe të bisedoj me grevistët, del me tërsni të ndryshme duke munduar të frigoj kryesisht me ndaljen e pagave, ku nuk kanë të drejtë. Ministri i Financave, Ekuran Murati, në konferencën e fundit për media, njoftoi se ekzekutimi i pagave në sektorin publik është bërë pjesërisht për muajin gosht. Sipas tij, kjo ndodh për shkak të vonesave në procesimin e listave të grevistëve. Zbashku i konfirmoi RTK se ndaj Muratit ka ngritur kallëzim penal në prokurorinë themelore në Prishtinë. Lidhur me pagat